Festival pranveror në kolegjin Jahja Kemal, më datë 19 maj 2023 e premte, në ora 10:30 minuta. Në hapësirat e kolegjit Jahja Kemal, do të organizohet festival pranveror për fëmijët e moshës 5 dhe 6 vjeçare. Në këtë festival, fëmijët do të kenë mundësinë që të ndjekin një pjesë të teatrit, përalla për fëmijë, lojra të kukullave me palaçon. Pastaj fëmijët e çerdheve do të dalin në skem për t'i prezantuar pikat e tyre dhe në fund do të kenë mundësinë që të shohin disa punime të përgatitura nga ana e nxënësve, si robotik, Lego lik, elektronik me mikrobit dhe Arduino, 3D printing, lojrat e inteligjencës, si dhe panairi shkencor. Këtë ditë kolegji e shënon si ditë të hapur dhe i bën thirrje të gjithë fëmijëve të moshës 5 dhe 6 vjeçare, bashkë me prindërit e tyre të marrin pjesë në këtë festival. Pjesëmarrja juaj do ta pasuroj programin ton edhe më shumë. Ejani në festivalin pranveror në kolegjin Jahja Kemal.